Ama e kanë iniciu ato që kena dalë në prime, jo ne ato. Unë që të dalë ata prej nesh, o ba. Pra, rregull, pra. Le dalim mirë prej tyne. Po unë këtu është përfundimisht që të kemë. S'ka qa bon, o bo. Shpërthim lumin, pëlqen me baj mua me të fakt. Tha Ja është, jemi e qabane. po është i urtë më të paktën. Flet me qetësi. Një gja, Nuk vjen keq me shku unë atje. parë, Do më ardhë. direkt. Ti e di vetë. Jo, jo, kam djell aty, s'ri dot. Ja pra, rri fije. Aja, ato shku aj, s'ban. Atë e du dert martën të rrinë anej. Dert martën të rrinë aty. I ke dhënë rolin mirë për manipuluese, por ja pak ja ke marrë atë. Rrinë der aty. Stafetën. Kush nuk po e bon atë punë? Po. Ja ke marrë Gjithë po stafetën. Kena nevoj për ty, shpërthim lumi. Po. Ja Po prit, shpërthim lumi, kena nevoj ja për prit se ty. po vjen. Thuj, po Gerdi, po thuj. Po. Po ro Gerdi, po. Po, po vjen. Kjo të shiju bigun. Ky ka nevojë për men, E ju ka me pushime. për sedër, Me pushime. për burrni, për cip, për strategji, për shumë gjëra. Për gjana që s'ja u jap. Ky manipulues i dobët. Po flasin rrë për ty është gjami. Po pres në intervistë tjetër që shkoj ky. Për manipulues i S'ka dobët. ma ishte, Po ishte. ma, e, ka që ishte. Ishte pra. Theci ma me briketën, ë? Imi intervistat jap tash unë, ta pa fytyrën ajo, fytyrën e shpishme që ke. Mëngjes, mëngjes, ja, është. Fytyrën e shëmtuar që ke. Tash i mëno sa dush. Nxorri prime i zbulut, Ky është lojën tënde problemi të se shëmtuar. Nuk munohem unë ma me Brikena, munohet Brikena se më ka Jo, pa një tre jo, herë me mëngjes. ti shko mbrapa Brikenës, i ke shku që ditën Tani një. s'ka ma. Se e ke pa mirë ti nga Tani s'ka ma. televizori. Ja kam thënë atë që kam thënë. E, që ditën një, Marrë nga i peshqir me vete. që ditën një i ke shku nga mbrapa. Nga i peshqir me vete Me Ato që demek, s'do bëjmë, për ne s'do bëjmë. palestër. me pa njerëzit, me kë po rri ti, me menu njerëzit që je i mirë ti, që pa bë për lojë ti, që pas kë strategji ti. Qa të bësh tu ti me tatën, të rri me brikenën unë, se njeriu më i pastër këtë shtëpi, tu më pa njerëzit me atë ndryshoj përshtypje. Traj menja aty me këtë brikenën ti nga ana juaj. Do bosh si tani, ore. Do bosh si Do bësh si tani. tani. Grupi i llumi Bësh si shoqërisë. tani, jo budalla. Jo, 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 Po, po të diti, fol i kot je. vetëdijshëm ti, ta Sa tha të dëgju Arbi, ta tha kush? dhe Monika. I të fol si tani, jo budalla. Ta tha Arbi, ta tha dhe Monika. Po ne jena me Selinë, jo budall, jo me Ti ty. je Erdi, një erdi shpërthimi, jam shpërthimi. manipulues i Normal. shpifur Shpërthimi me te, ma. që u munove si u munove, Maron për ta manipuloje, po se arrite dot, as ke s'ke për t'ia arritur jashtë ku ndonjëherë. jeton. Po. Një çaban u lodhe. Hajde më nisë dhe këtu, hajde. Ja. Mos, niza ti ma mirë, merri kujdes. E nizet. Se e bën kështu me stil tash. Di çfarë bën ky ti, shëndrit. Se ka strategji të bukura kështu ky. Kush? Ndërhymi midis Mateos dhe Brikenës, Sa do po? ta ngrejmë edhe ne Me nanë shpërthimin. që ndërhymi. Ti bi, thot Mateos, ti bi, ti bi, ti përçaj, ti mërzis, thot. Ti pse vitet? Brikenën pik dobët, thot. Tiki, thot, ti them, ta ngushëlloj, gjoja dhe mbroj fytyra këtij. Paktën e ndroj muhabet. Ky, llumi shoqërisë, Po e bën për shembull. se ka nevojë të mbrojt nga ky. Kam nevojë për ty, du me bëj. Duke e ditë ky sa larta loja, jo? Sa larta Big Brother, duke e ditë çfarë figure të Ja. pastër ka. Thot përfitoj thot nga figura kësaj, thot duke nejt me këtë, thot pastrohet figura mua dhe Ja, shoqërisë time të pisët dhe të ndyrë, thot. E kam dash vetëm si femër. Po, Dina kush janë? Si vajzë. ti më sa dush ere. Pastaj leni këta. Imagjino, të tre këto ndërhyjnë për prime, Brikenën, kush është gjoja Brikena, se po ti të Brikena për këtu. ndihmu Brikenën I thot ose ajo, me o, thënë ti, edhe me s'ke kemi nevojë nga ana me jote. Po, o shpërthim, po Të tre- problemi është se ky flet tre kur s'është ajo manipuluesa këtu. të shtëpisë. Se kur është ajo këtu ja ban mbyllë gojën. Ja, i ja, thot. ja. Rogerdi, Fol edhe kur është. Miri Ah, dhe ja Juela. ta shohim. Ndërhynin Ta prime këto, po e ngjova, Ta shohim. ndërhynin prime këto, po s'ka përgjigje për naj. Ndërhynin prime këto me demek këto që e mbrojnë. Ky manipuluesi i parë që si ka ecë ndonjëherë, që Brikena i ka dalë për e kundra, ka dalë dhe ky manipuluesi tash i Madin Temu. Ky që e pret momentet e dobësisë, kjo po pret ky inshallah gricet me Mateon, ti thon, unë po të mbroj ty, unë jam i mirë këtu mrena, doli maska fytyra shpife, doli prime. Do pastrosh ti figurën tate. Se ja budall, ja budallën publiku, se ka pa E testuam publiku. Brikenën, ta shohim tani. Se se ka pa publiku që Rogerti shkon Dhe mbrapa i ikën e serviloset. Po da. Bën rolin e lëpirësit me demek roli i heroit ky që unë do të mbroj ty. Ma thellë ty s'të do, unë ty do të mbroj, unë këtu jam për ty, ti je këtu vetëm për veten tënde miku dhe do përdor çdo njeri që ke afër, ti thjesht do ta përdorësh vetëm për çu finale dhe për të fitu çmimin. Siç po përdor Mirin, siç po përdor Juelën, ke dash me përdor Brikenën, po s'ke për ta bë dot kurrë. Kurrë, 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 sa do je munu. Është për thimi thash, po bëhet si tani, është për thimi sa të folë kot. Po s'ke për t'ja arrit në herë. Ja, ja, edhe ti nuk flet kot. Për thimi teoritë e mia, po ti fol kot, kështu në ajër. Ja, ja. Nëse jena tu fol me te. Po tu fol me vete. Po thuj pra, është për thimi. Po se përballon do debati, jo miku. Se përballon do debati, se s'ke përgjigje. S'ke përgjigje, se përballon do debatin. Thashë drejt ma shpjegati rolin e këtij servilit. Ti ta akuzon tash për të përgjigjen o burr. Strategjia lojës. Ti përçajnë, ti bin fort Mateos, marrin Brikenën, pastrojnë figurën tonë, thot. Me menjën e vet ky, ignoranti. Pretendon. E kupton që me demek Brikena pastroj figurën këtij apo këtyre. E ç'a bëjnë më vonë këto, thonë këto dolën keq bashkë. Nuk vjen zarfi zi. Zhytet pastaj, domethënë, hajde i bim edhe me Brikenës, hajde i bim dhe Mirit, hajde i bim dhe Juelit. S'ndodh gjë tjetër, ta ke vetëm prime. Po ti me Brikenën. Po s'ka përdies në jerë. Rogert. S'ka përdies në jerë. Ky përfiton nga ana njerëzore Brikenës, e që e di që është njeri që fal, e di që është njeri që t'jep mundësi të shprehesh, të flasësh, të tregosh anën njerëzore. Ky ignoranti tash e përdor këtë dobësi, ose këtë veti, për çfarë? Me tregu me demek publik shif se unë jam i mirë, shif se Ja, për më të është i keqi se Brikena do të lejon flas. Se kuptoj. Ajo e shef të mirën ke unë. Me shku dy nga këto mali Greta në televotim. Se automatikisht këto që rrinë me to do bëjnë këto dobtat. Ky ja kallzon të keqen. Ky i serviloset kamerave. I serviloset sponsor. Fakti njënë nga ato. I serviloset figurave publike. Mori një Juela që ishte e urtë dhe s'nxirrte llaf nga goja, e transformoi e bëri në një e bëri në një Rogerta. I rren menja që të njëjtën gjë mund ta bëj me Brikenën. I rrente menja këtit Skenaret, skenaret e tanë. Brikenën nga ana vet. Origjinal. Fiks, fiks, me kthy Brikenën kundër meje. Pretendon të ky me pastru figurën e vet. E ka bo si vetë. E paska ba i diçka me këtë budallë. E ka bo si vetë. Vite dritë e larg je, o Me këtë budallë paska ba. Vite dritë e larg. Maksimumi ke Rogerta ikën ti. A që ke hapë? Një kategori e, nësë merë do ti... Është qyna. Të e ma loj vetëm për kena. Me jemi shumë larg të jenë. Po e kam kuptu pra llon tani. E vite dritë e larg. Pra të që ka arë në fillim, të parë. Shkira për ushtrime. Ma loj për kena dhe ma loj më lartë se për kena kur jam bashkë. Po, po. Po pra, ja kam shpjegu i 100 herë dje. Prit se filloj tash, teoritë e reja. Shka i ki shpjegu dje? Qa budallë s'për tim numi, po i këse ti interesat Ti tash i vjen një natë Kur ti intereson do me më folë mu mirë. Ti ti vjen një natë, di kush e kryesoja. Ike budallë hajvan, ike djali keq po ike, ike djalë Tana i kesë, s'po të ma. Shka i ki shpjegu, o Janë fjalë që janë tana. Pa ike budallë, pa ike. I vjen një natë sa lartë është Brikena, burr. Ike se s'du me shpjegu gjatë ty, po ike. Kur shpjegojnë gjatë ty, do të të jap dorën. Ik tash. I vjen një natë sa lartë është Brikena. Nga dera, ik budallë. Ky se kupton që si tek e tek. Jetu e afru që njestër vetës, kot pa lidhje. Ne prapë jemi më të fortë se ky. Po rri urtë është për të mlumi. Rri urtë. Se do më hish në dorë e do të sakatoj. Kaq po them. Çfarë do sakatoj ti ke sakatu veten tënde, o presioni bosh. Se do jetë grupi juaj me mua aty, se s'ka ku më shku. Edhe do të mys. Mua. Loj do të gri. Po rri më për të mlumi. S'kam punë me ty, rri urtë. Rri urtë është për të mlumi. S'kam asnjë gjë me ty. Presionin tënd. Kaq po them, rri urtë. O sa ti bësh ti presion që driti do rri unë këture.